Rrethorës 17 u ekzekutuan dy vëllezërit Besmir dhe Viktor Axhiaj, 35 dhe 27 vjeç, te tregu i makinave në Shën Avlash, në zonën e Nishtullës në Durrës. Dy viktimat ranë prej një atentati të stilit mafioz, teksa makina e tyre është gjuajtur me breshëri plumbash, duke lënë të vdekur në vend të dy vëllezërit. Report Televizion ka zbardhur dinamikën e vrasjes së dy fisht. Makina tip Golf me targa AA716ZZ me të cilën po lëviznin dy vëllezërit është ndjekur nga autorët e atentatit, të cilët më pas i kanë ekzekutuar. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se gjithçka lidhet me një borxh, pasi dy vëllezërit kishin për të marrë disa para pas ditën e së hënës. Konflikti mes tyre dhe palës tjetër ka agravuar, duke sjellë edhe ekzekutimin e tyre ditën e sotme. Ndërkohë, automjeti i viktimave, por edhe i dy autorëve, ka kaluar në dy postovlloqe në Durrës, por nuk janë ndaluar për kontrole anti-Covid. Në vendin e ngjarjes ka shkuar drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu, si dhe drejtuesja e prokurorisë së Durrësit Anita Jella. Ndërkohë, në të gjithë zonën po ushtrohen kontrole nga forcat RNEA. Kontrole nga policia po ushtrohen edhe në Fushë-Kruj, në Kruj, si dhe në Laç. Report Televizion sjell dhe pamjet e momenteve kur ekspertët e kriminalistikës në Durrës mbledhin provat në vendin e ngjarjes. Siç shihet edhe nga pamjet, autorët janë qelluar në pjesën e përparme të automjetit. Mësohet se vëllezërit Axhiaj kishin në pronësi edhe një pikë të këmbimit valutor. Të parët që kanë dhënë alarmin kanë qenë banorët e zonës, të cilët pasi kanë dëgjuar të shtënat kanë lajmëruar më njëherë policinë. Pas identifikimit është bërë edhe largimi i trupave drejt morgut. Policia ka shoqëruar deri në këtë moment rreth 30 persona. Një pjesë e bizneseve kanë qenë të mbyllura, por pritet që policia në ditën e vazhdim të kontrollojë të gjitha kamerat e sigurisë të kësaj zone. Në të njëjtin vend që u ekzekutuan dy vëllezërit sot, 2 muaj më parë u vranë edhe 2 persona të tjerë. Në datën 2 mars në lagjën 14 të Nishtullës në qytetin bregdetar u vran Dorian Shkoza, 35 vjeç, ish i dënuar me 8 vjet burg për drogë, dhe Angelo Avdia, 35 vjeçari. Dorian Shkoza kishte në pronësi edhe një pikë servisi makinash në zonën ku ndodhi ngjarja. Ndërkohë, para disa ditësh, në datën 9 prill, në këtë aks rrugor që të lidh me tregun e makinave ku ndodhi ekzekutimi i dy vëllezërve, ka ndodhur edhe një aksident ku janë përplasur 5 automjete. Të plagosurit u dërguan në spitalin e traumës në Tiranë dhe njëri prej tyre u konfirmua me COVID-19, gjë që çoi në karantinë mjekët që u morën me trajtimin e tij, por që më pas rezultua negativ pas bërjes së testit. Rruga ku ndodhi aksidenti është 400 metra larg nga vendi ku u ekzekutuan dy vëllezërit.